Përshëndetje, me sot është 29 tetor 2025 dhe do të flasim për diçka tjetër, do të flasim për benefitet e kategorisë luftës, respektivisht për veteranët e luftës, me shkas nga një vendim i Gjykatës Supreme i nxjerrë dje i publikuar dje me 28 tetor 2025, ndërsa mbledhen, siç e ka lexuar në atë vendim, është mbajt me 6 tetor 2025 për këtë vit. Bazë të ankesës së disa veteranëve, të cilët i falenderoj për iniciativën. Unë, sa për informim, unë nuk e kam pas njerë këtë legjë, sti ka e kanë shef të ligje që kanë bërë, me gjëse janë publike, por nuk është folë shumë për këtë legjë. Do thot për ligjin që është marrë në vitin 2017, po të fjallë për ligjin 05L141, me cilën janë bërë disa ndryshime të ligjit bazik që ka qenë ligji 04L261, ku në veçanti një nen, konkretisht neni 16.4, ka shkru në ligji vjetër, dhe thot, që veteranët e UÇK-s të cilët janë të punësuar në sektorin publik dhe privat nuk kanë të drejtë të përfitimit të pensionit. Tash, me këta në bazë këtij ligji, në vitin 2015, me njerë ka nxjerrë Ministria e Punës e Mëshianës Sociale ka nxjerrë një udhëzim administrativ në pas këtij ligji ku na u ka pamundsu për veteranëve, gjithë veteranët që kanë punu, u ka pamundsu me pas këtë benefit. Mas pari të sqaroj që është keq që është thonë fjala pension, kjo do të më ndryshu shumë shpejt në kuvendin e ardhshëm, do të më ndryshu që mos më qujt pension, po më qujt një kompenzim ose benefit, që mos më përzi me pensionin bazë, për shkak që do të flas më vonë, qysh e kanë përzi, qysh kam shkruar edhe vitin e kaluar, që i përzin pensionet e veteranëve, pensionet e familjes dëshmorë dhe me pensionin bazë të punës edhe tjera. Tash, me këtë ligjin e ri që është marrë në 2017, që nuk e kanë propagandu shumë, çuditërisht, ka pas kam vërejtjet madhe edhe për deputetët mos që kanë qenë veteranë të luftës, si nuk e kanë bërë të madhe këtë çështje, si nuk e kanë sensibilizuar, është dashur me sensibilizu, janë 8 vite në pyetje, të ankohen me bë debate, me informu shoqatat, me informu ushtarët, kjo është absurd. Qysh e ka vërtetuar edhe vetë gjykata. Tash në 2017, do thot me ligjin 05L141, është ndryshu ky ligji bazik në 2016 dhe është ndryshu, do thot ky neni 16.4 dhe është vendosur me, duke thënë, është zëvendësuar me një fjali tjetër. I qes ashtu këtë screenshot, i qes gjatë videos. Do thot të drejtën në përfitim financiare ka vetëm veterani luftëtar i UÇK-s i cili i plotson kushtet e përcaktuara me ligj. Por këtu e kanë heq komplet atë paragrafin ku thuaj që nuk munden ata që punojnë privat ose në institucione publike që nuk i takon. Tash çka ka ndodhur? Në ndërkohë është shtu edhe neni 16 në këtë ligj, do thot në 2017, veç më bane me në 2017. Dërsa udhëzimi administrativ i Ministrisë Punës edhe Mëshianës Sociale dhe udhëzime tjera që ishin përcjellse ka ndodhur në 2015. Para mendo tash ky ligj ka hyrë në fuqi në 2017 dhe është dosh më një herë udhëzime të reja me bë. Më një herë ministrit, qeveritë dosh me ju përshtat udhëzimet e vjetra me ligjin e ri. E jo me lënë pezo, do thotë këtu është një hile. Nevojitet një hetim realisht për këtë çështje. Unë isha shumë i gatshëm me pas një komision kuvendit e ardhshëm ku do ta hetojshëm këtë çështje. Pse janë lënë veteranët pa benefite që 8 vite? Një e drejtë më humë. Tash të dolëm aty, tash në nenin 16A, do thot ligjit të ri të 2017-s, ligji e përsëri 05L141, është këtu shkruar për kategorizimin e veteranëve, buxhetin, edhe është pika 5. Kjo është pjesë e këtij gjykimi
akt vendimi i Gjykatës Supreme që është marrë këtë vit. Ashtu thot qartë, pika 5, pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, do thotë ky ligj ka hyrë në fuqi në 2017, çfarë ndonë? Prill 2017. Veteran, do thotë pika 5, pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, veteranët e luftës së UÇK-s, të cilët punojnë jashtë institucioneve që paguhen nga buxheti i Kosovës, keni vëmendje nga buxheti i Kosovës, si dhe jashtë ndërmarrjeve publike, do të gëzojnë pensionin njëtrajtshëm sipas paragrafit 4 të INEN deri në 50% të shumës së paraporë, por që në total nuk do të kalojnë buxhetin 0.7% të bruto prodhimit vendor. Pra, gjykata, e kam postuar edhe dje në Facebookun tim, gjykata supreme, kur e ka marrë këtë vendim, e ka shkruar shumë qartë që ky nen i referohet të gjithë ata, do thotë nuk mund të marrin thotë pensionin të gjithë ata veteran që marrin një rrogë nga buxheti i Kosovës. Kjo është specifike. Do thotë të gjithë veteran tjerë që kanë punuar privat, kompani publike që spaguhen prej shtetit, kanë mujt nga viti 2017 me e marrë këtë vendim. Do thotë na jena mashtru prej dikujt. Bile uzaj, si kur dje që kam shkru, tash gradualisht ne veteran që i plotësim të kushtet du të me fillu me bo padi gjyqësore për mohim të kësaj drejte. Edhe i uzaj veteranët që me kërku, unë do të shikoja një ligjin që me kërku kompenzim retroaktiv për këto që ne kanë mohu, se janë shumë çështje. Thotë kjo është bomi në qëllim. Mos të harrojmë nga 2017 janë ndru disa qeveri. Atëherë kemi pas qeverin, kur është miratuar ky ligj ka qenë Isa Mustafa, me kryeministri, do të ka qenë PDK koalicioni, pastaj me njëherë është bo Pani, është bo qeveria Pani që ka qenë kryeministri Haradinaj, pastaj në 2020, do thotë 2017-2020 ka qenë Haradinaj, pastaj 2020 kanë qenë dy qeveri, Kurti, ne, pastaj Hoti, pastaj Kurti 2 ka qenë edhe është ende vazhdon Kurti 2. Dhe të gjitha këto qeveri asnjëna nuk e ka ndryshu këtë udhëzim. Se të e di që është ligji i ri, kanë mujt me një udhëzim, me një ligj shumë thjesht, një ministri ka mujt me nxjerrë to. Ose veteran që kanë qenë kuvend, ata deputet, veterane, komandante, tulli, ato është me ngrit, mi thonë, qysh, pse peleni këtë legjë, me hipopresia, mi thonë, ka da se është në shpërputhje, do të mu ndryshu. Edhe nuk e kanë bo, do të tash, nuk e kam informatën e sa kush janë këta, po bravo ku që kanë njësë këtë vetë. Pra, vendimi është shumë i qartë, tashmë nga ky vendim, është shfuqizu ai nen i udhëzimit që na ka ndalu kompenzimin, edhe kjo veç sa më parë do të me fillu me e zbatu. Qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës do të me fillu me zbatu. Po du me shtu një sen që kam shkruar edhe dje. Për mu, megjithatë edhe ky ligj nuk është shumë i mirë, nuk është i drejtë, pasi këta po harrojnë një sen. Veterani është veteran. Nuk mund është fyrje shteti kur fillon dhe ishtë ashtë i kam përsejt një qenë që na kanë fyrë të thonë ti ban, ti s'ban. Ai na krejt jemi veteran. Krejtve na ta kanë. O punove në shtet, o s'punove në shtet, o kje jashtë venit, o s'kje jashtë venit, nuk ka lidhje aja punë. Shteti du të me të respektu. Ky kompenzim është respekt për kontributin. Na s'kena luftu për pare. Rane atë punë. Nëse dikush me nan që na kena luftu për pare, se dojmë as t'i cem, këtë dojmë pik t'i vene. Po është respekti që ky shtet, si kun vene tjera i nderon, ata cilë kanë dhonë mas shumë ti për këtë ven. është edhe unë i kumë paston një herë, moti, në shoqo kur kemi diskutu. Të shërvish një herë, ani që na që punojmë, nëse s'ko budget, atë ku u diskuteke, lene 50%. Ata që punojnë, ata që s'punojnë, t'ju jopin, letken ma shumë mjete. Nuk e ditë ma vonë që për rrisin numrin këtë për veteran politik për cilën kam shkru. Bile kam paston një herë që le një herë, që na që punojmë, të thot i ka 15 kjo punë, pelon për një herë. Pse një herë?
ta dim që ky shtet më në respekton, e dim që është utar për shtetit tanë, për shoqërisë tonë, po të respekton për kontributin tanë që ke dhënë për këtë vend, që ke bën diçka për këtë vend. E thonë, është krenari. Tash jemi në situatën pra qysh jemi, për cilën thash i udhëzoj veteranët, pasi të fillojnë me aplikime që do të me na mundësu aktualisht institucionet, edhe me shku në padi retroaktive. Të gjithë kena mi fitu. Gjithë lëndë i fitu. Se kena bazë. Thot të kanë shty, janë mundu me shty, tash se di pse ata e di. Një komision hetimori i parlamentit mundet me nxjerr në pa gjitha ato pengesat që janë bo që pse veteranat edhe me leq ju ka mundësu veteranve që punojnë privat, që s'morin rrugë për shteti, ju ka mundësu me morë, të komenzim edhe s'ja ka dhonë për shtetë. Thot janë mashtru që ja s'keni drejt, qysh s'ki drejt, kur në legjë ishte shumë sakt, të thot neni 16a pika 5, paragrafi 5, pro, dhe precizante shumë qartë edhe neni 16 paragrafi 4. Kjo është 16a paragrafi 5, për stipërzim të ligjit 05L 1 E përmena që veteranët, unë jam pra që të gjithë veteranët, pa dallim, të marrin kompenzimin e tyre sipas nëse do të edhe mu kategorizu siç është shpjegu edhe në këtë ligj, por nuk është dosht me emën të asoj që kur fillon kategorizimi, se këta kanë bërë një hile, janë mënu me qitë është një nën aty 3.1, që deri në kategorizimin përfundimtar mos zbatua, një këtë do thonë ta kanë lënë një ligj shumë të keqe. Po ti s'e ban kategorizimin kur kjo i bie atër kora, plus pra, unë jam pra dhe do të mund dëshu shumë shpejt që gjithë veteranët, qoftë në punë, qoftë profesor, arsimtar, mësimdhënës, qoftë ushtara, kudo ku janë, që marrin pagë edhe nga shteti, edhe ata aty në ty lejohet të marrin këtë kompenzim ose këtë benefit. Du mi ikë termit pension, do të me ndryshu urgjentisht këtë term pension. Nuk është pension, se mos mu të përzime atë pensionin që ta kanë të punës dhe që e kena. Plus, unë kam shku vitin e kalun për një, kam pas një shkrem, e shikre të ashtë ato në screenshot që e qës, një shkrem ku gradualisht i kam kuptu se nga familjet e shmorve, nga veteranët ushtarë që kanë dalë në penzion, edhe kam pas një shkrem me titull kush janë ata pisa që kanë bërë këso ligjesh. Do thonë, i referohem njerëzve që kanë votu ligje ku, veç imagjinoni, një babës dëshmorit, i cili ka qenë mësimdhënës, kur den penzion, ky shtet, e përsëres ky shtet 3 herë, i ngritën mbi gjokun e atij dëshmorit. I thot babës dëshmorit, s'qedhe cilin penzion për merë, atë djalit, atë punës. Pa kobe më tërë, po idiota, pisa, po qysh më bani kësi ligje? Ku krasot kontributi njerëzve, gjoku e dhe për këli, ku krasot, po s'ka pare me që e mlan atë punë, s'ka kompenzim që mlan. Aja është bo për liri, nuk peshohet aja. Edhe tash paranda këta ka nome një piku, i thënë, ja këto. Qyshti njeri punon 40 vjetë, nashse mos e qëfar do punë tjetër, ku dhe në penzion i thënë, zgjedhë cilën. Nuk përzihen këto sene, o njerëz, o idiota, nuk përzihen. Prandaj do të urgjentisht me kry edhe këtë punë. Që familjen dëshmorëve, veteranët, se edhe veteranëve ju kanë thonë, ku pas robën e këta tjetër nuk kanë thonë, që paramendon na kanë thonë cilin penzion për merë, atë veteranit, atë punës. Pa i punës është i punës, më dhosh, shka qyshe përzinti kontributin që te jep, penzioni që ta kom post punës, me një penzion që është i veteranit që aja për mu bo, do të dhe një luft me u bo. Po ka qësi njerës të pest, qësi të këqe, që janë këtë shtet, që befasosh ka njerë, që është e mundur, kaq njerës të poshtër idiota me e pas ku mundur me i përzit të sanë. Prandaj urgjentisht, ku vendi i ashëm do të me ndërshu të sanë, do të me regullu. Me shtirë edhe përsëres. Me regullu çështjen kur dolin penzion, që penzioni, kompenzimi për familje dëshmore, për
veteran, mos mu lidh asë si me pensionin që e merr njeri të punës, thjesht. Plus, ky kompenzim, se po du mi ik tash ne, mu ndryshu termi pension, mu lom beneficiar ose kompenzim ose çka dush, jo pension i luftës, mos mu çujt. Plus, të gjithë veteranët, luftëtar, ku do që punojnë, ose ku do që janë, edhe në zelon të rejnë koftë atje, i takon pensionin. Edhe këta që punojnë në për institucione shtetërore, edhe gjithë, mos mi janë ndalu. Por këto janë gjëra që do të mi kry kuvendi jashtë urgjentisht. S'ka vones, balli një vonu, balli keni bo bërlak, keni bo ligje katastrofë, e së mos për tham atyne, kjo vlen, kjo vrejtje vlen, ekskluzivisht, për ata njerës që janë të luftës, që janë kuvend, e kanë hesht, kjo nuk i falet. Marrë, do të mjarë ata ushtar, veteran, e veteranët që janë kuvend, e nuk i kanë ngrit, nuk i kanë rregullu këtë sana. Marrë, do të mjarë. Edhe apet lypin vot, dalin lypin vot para ushtarëve, para tjere, edhe ka ushtar që votojnë, dhe ta si bi votojnë. Pyetni një që kanë bo për ushtarë, që kanë bo për kadrit luftës. Ta në shkoni pas të. Ju përshëndes, ta shqyqes do të të qysh tash edhe këtë gjykim, edhe gjitha tjerat, ju dëshiroj sukses edhe gjithë të mbarë, gjithë pashkëtëtarë, gjithë veteranëve të vërtet, ku do që janë, ku do në për botë, në për Kosovë, vazhdoni të jeni krenar, të mbani krenarin bashkërisht, që kemi qenë pjesë e një historie, kemi bo histori, pjesë e një luftë të lavdishme, pjesë e një emri që është i pavdekshëm. Çfarë do në edhe në letër kur jam nisë më shumë, thonë pak rëndësi ko çfarë jam ja UÇK, çfarë jam ka, po luftëtar i lirisë. Ky është titulli më i rëndësishëm për mu. Çfarë do titull kam tjera, asnjë nuk është më i rëndësishëm se sa titulli që Zoti ma ka mundësu me pas luftëtar i lirisë së popullit tim. Respekt.